Thash gjithmonë i marr shëndeti gruën e fëmijën i knaqa. Po si vjet more ta knaqi lopën teme dhe po mi qet 20 kg të tomël as njerë se knaqa. Kap e mora lopën, shkova në det, një tri det, mirë aty në ushtren në plazh me lopën. Kur të katërtën ditë more vlla, më rroki zekri, ku tu çu lopa, na përgjin këtu mi myt gjint, gjinja tu ik. Shkon një lopa hini në ujë aty në. Ti kur as dal ke pi ujit, ngre, s'ka ngre. Shka me bo shkova ja kaca veshin, cak lopës. Asaj dhimti veshi o dul pi ujit. Do po më thënë çka i thave. E i thash, hec se thash i ku myt zekra, thash këtë kanë shku n'dekje, janë të prit atje, mos ka zekra. Mirë po, erdhën ditë më afru, dhe ditë o bon, do të me ardhë ka shpia, Të ngrejnë lopën me ardhë ka shpia, s'po vjen. E, s'pi tham lopës, s'ka. T'ja kaci veshin, cak. Zun lopa me hec, gjinja po më thënë çka i thave. Tha i thash, o, lopa e di ka se do mas shumë ti. Kasapin, thash, i thash, ik se të ardhë kasapi, thash, lopa u tët, thash, o, nesëm, shkutëm shpi. E krytëm pushimin me lopën e knaqa.